Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Krisja në Top Channel, Lori Hoxha thumbon Donaldin. Zërat për një përplasje mes Donald Veshaj dhe produksionit të Big Brother VIP vjojnë të shtohen. Dyshimet janë ngritur edhe më shumë pas situatës së bërë së fundmi në rrjetet sociale nga trashëgimtarja e Top Channelit Lori Hoxha. Nësi u ofrohet një vend në një raket, mos pyesni se çfarë ndenjse, por thjesht hipni. Mirënjohse që isha pjesë e këtij rrugtimi dhe krenare për të gjithë ata që e bën këtë të ndodhë. Në vijim me gjëra më të mira dhe gjëra më të mëdha, shkruan ajo që duket si një thumb kundrej Donaldit. Edhe pse ky i fundit nuk ka bërë një reagim konkret në lidhje me këtë situatë, por thjesht ka vjuar të hedhë thumba në të njëjtën formë.